për ballimin e tesës që qytetarët shqiptar duhet të bëjnë në kushtet ku çmimet janë rritur mesatarisht me 30%. Asnjë nga këto nuk ndodhi sepse kryeministri në ditën që duhet të kujdesej për qytetarët, do kujdes për një mega afer tjetër korruptive ku bashkë me oligark afër tij dhe me kompani të regjistruar offshore kërkon të marri mijëra metra katror tokë dhe miliona dollar për t'i kaluar edhe njërë tjetër për para zgjedhjeve lokale në xhepat e njerëzve rrodullti. E dëgjuat kryeministrin me një gjuhë prej rrugaçi ordiner se si i drejtohej opozitës, pa diskutim me një gjuhë të papranueshme, edhe nëse do të vinte nga një adoleshent dhe jo nga një njeri në mosh i cili është plakur në mënyrë të keqe me sa duket. Dhe pa diskutim pasaj, ngjarja tjetër e cila është paralajmëruar dhe është thënë shpesh nga ana ime, por dua t'ja uritheksoj, se si kryeministri nga foltorja parlamentit mendon se më kërcënon duke përmendur një proces gjyqësor që ka hapur vetë dhe nis vetë dhe duket që kujdeset vetë sepse e dinte kryeministri që kisha proces sot, ndërkohë që vetëm para pak minutash, rreth 20 minuta pasi kryeministri e bëri këtë kërcënim, gjykata e apelit solli njoftim, besoj ka sjellë edhe për ju të medias, duke thënë që për kërkesa të njëjta procedurale që ka ndodhur përpara, duke ndjekur një standard tjetër për të shqyrtuar një kërkesë të një prej avokatëve për të cilët nuk kam asnjë dieni, unë do të jem në proces gjyqësor edhe sot nëpërmjet avokatit, por pa diskutim që dua të theksoj që nuk ka gjë as që më kërcënon, as që më tremb, as që më tutë dhe as që më bën të triçem, qoftë nga mbrojtja e interesit publik apo qoftë nga mbrojtja e dinjitetit cili do që është në atë sallë kur një personazh i pa diskutim sot i shfazuar drejtohet me një gjuhë si mallkim, si bedela, si çfarë do lloj forme tjetër që nuk i takon pa diskutim gjuhës parlamentare, por këtu janë që të gjithë të kapur edhe të tredhur edhe nuk kanë mundësi që t'i drejtohen. Mendon se është me ata që ka rreth rrotull edhe që i komandon edhe i sjell vërdall si kukulla. Nuk është ky rasti dhe pa diskutim që shqetësimi kryesor i kryeministrit me sa duket është edhe protesta e datës 12 nëntor për cilën gjej rastin që dëftoj çdo qytetar për t'ju bashkuar. Përballja, protesta, pa diskutim që organizimi dhe bashkimi i çdo faktori qytetar në këtë vend do të bëjë që një kryeministër që është i shfazuar dhe kontrollon çdo institucion të kësaj republike të vinë binar. Faleminderit.